të subvencionohen. Një ditë para nisjes së vitit të ri shkollor, shumë komuna janë duke u ballafaquar me probleme të shumta që të bëhen gati për nisjen e procesit mësimor më 1 shtator. Komuna e Klinës është duke planifikuar që të nisë mësimin me libra të vjetra, pasi shumë dhënës nuk kanë arritur që t'i blejnë ato. Këtë probleme ka shkaktuar vendimi i Ministrisë Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë që prindrit t'i blejnë vet librat, e më pas shteti tua rimbursoi nga 80 euro në llogari personale. Drejtori arsimit në komunën e Klinës Qemal Sejdiu thotë se gjendja është sfiduese pasi ka mungesë të librave dhe pamundësisë që nxënësit të pajisën me to për një periudhë kaq të shkurt. Na si drejtori e arsimit, së bashku me drejtorat e shkollave, kom vendosë që ato libra që i kem, po folim për klasë të parën dhe në të pesën, është mirë që kur vinë nxënësit në shkollë dhe prind nuk kanë mujtë hala me apliku edhe me asiguru mjeteve, është mirë që na, spaku në orën e mësimit, me avep librin dherja ta ti blejnë ato me pare të rimbursume. Ky qytet nuk ka as librari për të cilën Sejdiu thotë se është shumë e nevojshme. Unë mendoj që pa marë parasysh ti problemit që kemi tash, çdo qytet është nevojshme me pas e librari. Edhe uroj që dikush të hap librarin, pse jo. Të pakënaqur me vendimin e mashtit janë edhe qytetarët e Klinës. Po na shpenzime nuk kena më shka, puni jo, kur gjë jo, sen jo. Shteti duhet më organizojë mi ble librat e fëmijëve për shkollë, se s'kem na. As librari shkollës s'ka këtu në Klinë asnjë hiç. Katastrofë kërit. Për prindit është e dëmshme, po do shteti mi sugëruaj. Jo prindi, që s'ka për shpenzime, por i ka 2-3 fëmijë, ka shpenzime dhe mirë, nuk din ka me hec. Të mërkurën, qeveria e Kosovës ka ndarë rreth 13 milion euro për t'i subvencionuar prindrit të cilët i blejnë librat për fëmijët e tyre. Në ndërkohë në aplikacionin e Kosova, si pas të dhënave të mashtit, deri të mërkurën kanë aplikuar mbi 92.000 prindër për t'i subvencionuar. Ministri i Arsimit, Arborina Gavsi,